Bën zemë. Qatë të bashkë, ndash laju, ndash lyju, ndash veshë bukur, prapë ma i bukur zë të jam. O ti i bukurushe. Marë s'kesin. I një super ill bukurushe. Bani like, tjani edhe më shime, nësaj se ka të se u pa ma krejtër. Hadi një, like, like. Si kalon? Ka po do të ju stjap logoriti unë se si kalon. Elizabeta, mirë për zotën, po t'i kushe. Po, vëlla mirë, ti ka marrë veshën e për bukurushe, si puna jote. Që me duhet të di? O, Malsorja! Dhe të qaj drasa me një person si ty? Or na? E, për që po atë e ma, si të sofi fama të ju, pash zote? Ashtu, rap tap e kopi lija uje të asdishko. Ja. I ka ro fruthë. Ha? I ka ro fruthë. Rap ta moment fruthën t'ja? Të pëtum, a moment fruthën si u krushën? Ne jam nasë të manshë. E? E natë të nënë shem. Që natë të nënë si e për duke se me kene natë të nishe të. Si qeshë si robot qeshë. Ja prunë nga tjetër, kolera është tjetër, zhuga janë tjetër, janë tris mujët në mshme. Zhuga është me kesja. A të kërën zhuga në jenë? Të cullë në kite. Bani kajtë pëllohë Malsorja shëpë se i ka të sopë pama. Të bëni mëndejrë. Bani kajtë pëllohë Malsorja shëpë. Hajde, hajde, like, follow me. Nën veta, nën lule, nën avionarë. Hajde. Nën avionarë. O, lule, o! Në në avion asë jenë në raport dhe pëtë janë në live tonë. O, lule, për sëtë, ndekë Malsorja më gjellë hati mos me kapi këzyshin. Për këtë Malsorja, sërë? Në të të broftë, se për më nëmë kaqë kaqë. O, sa më në bëjnë këtë të nëzyjtën më më broftë, zote? Thë i bre. Kërë kështë të dënë më këta mërë? Të më dënë, ja. Arën brava thot që i e fëmë, pa kam respekt dhe resin e mlime. E shumë pëllim e ndirët. Hajde për të njërës, për të! A në shumë pëllim e ndirët, lëllë. Shqipnirë, ka të sopë pëmë, dhe t'ju kusha. Me ditë sa lekë një kaj kështë Shqipnia, o njërës të bëtojë më habitën, i vjenë më zhjo lullë mu, e zhjo vetima. Të bëtojë më habitën, i më pëshon lekë pasharët. Kolek, a është një onë i të i shok njemi, po kolek sa gjysa kjetërëve shqipnis me i bo bosh. Edhe, vjenem zhjo lule, vish lule. Po një është i ko bolek, sa ko pracër. Eta, përbën të unë, mos përvjen nëjse në mëllë, se në është ta vish të te ke bo vish lule. Po shok zotën jo, nuk zhjun më aks i mu me zhjun ishin pik, 200 pik edhe kur bon në erë që i pim. Gjumë 400 pikë, si a i pimë. A, i shola pikë, në jenë live demin. 400 pikë zhune, dhe të përdo me ditë lekë si ka. Mas mërë habita shërë. Jo në live demin e të shtyën të lëvejrë sot. Me ditë se ku e më një në markë. A qa prejtë ti për një njëjtë se ku e më në markë? Mua bitën se kua buon lek a i merit, Mark. A të brinë, të brinë. Lua, ja, falemi. E, përshar të burë zot njërë, vërsa në ko pracë.
se të betohë më është zëtëni. Martë më harim ja, dërdojnë e film dhe. Dërdojnë, nuk e në mund tjetë një nërë shqiptarët më të fuqishëm që ka një tali. A i ko diqka ato këngëtore në albërim, falim e lirë. Ja, ja, s'ka lirë, kjo ka zhjusë në Romë, se dhe ka rëthu këdëseon, pasha zotën, biznese. Kajtë këdëseon. Inshallah, e të Bo me lëshu të luan në mjëllë i TikTok, në O lupo, mësë më thuj që në lupo i shoku jo, në Po për zotë amon, se që në lupo, o që në luanit, më kate që një me gjashtë të majtë pashtë. Në të në, se nuk shtu në me dëpsira, si puna jote, bukërushe. Si, tung, qau. Ej, bukërushe. Bukërushe. Salmirje, ja, ja, ja. Ardiano, Gjensila, Mëllirin, Palimënderit shumë krejtve. Arrina vetë, më mirë njerës. E qojna na i lafë. Ersila, Palimënderit. O, zotë. O, njërës, bre. Së më përshë vetën që është të... Do një faleminderit. Jam su, ato e po vetën la pëqë, që është të pa vesh, për mdo këtë vetëja, edhe për mdo këtë vetëja së kërë kryte ma. A për jo do këtë juve? Hi. Hi. How are you? Send me Leon, then. Send me. This is a catastrophe. Yeah, I'm going to see you. But I'm going to see you. O që për ma qënë ka rinë njërë. Malasori! It's Ramadan. Ramadan Karim. Mana Karim. Malasori, how are you? I'm fine, and you? Very nice. You from where? Yes. You is the speak is the English? No. Very nice, okay. Take care. Abna khyal lakum. Khuda hafiz.